Vrasjet e javës së kaluar në Iran dhe Liban ngritën në kulm tensionet në lindjen e mesme, që prej atëherë Shtetet e Bashkuara janë bërë gati për hakmarrjen e Iranit ndaj Izraelit. Doktor Matthew Levitt, nga Instituti për Lindjen e Afërt në Washington, thotë se hakmarrja është e pashmangshme. Kushdo që ju thotë se e di se cile do të jetë përgjigja, po ju gënjen, por përgjigje do të jetë, nuk ka asnjë dyshim për këtë. Levitt thot gjithashtu se për Hezbollahun një luftë totale do të përkeqësonte situatën në Liban. Për Hezbollahun, kriza ekonomike dhe ajo politike kanë krijuar në Liban një situatë ku askush nuk e do një luftë totale, e cila do të sillte shkatrimin e Libanit dhe do ta bënte jetesën atje edhe më të vështirë. Njerëzit e kuptojnë këtë, edhe Hezbollahu e kupton se ndryshe nga lufta e vitit 2006, këtë herë libanezët do të fajsojnë vetë lëvizjen për nisjen e një lufte që askush, përfshir Izraelin, nuk e dëshironte. Sa i takon Iranit, eksperti sugjeron se një luftë e madhe do të shkonte në kufin të tij. Ata nuk e duan një luftë madhore që të afrohet në kufit e Iranit, jo vetëm sepse e din se Izraeli ka kapacitete reale dhe ka si aliat Shtetet e Bashkuara, por janë të shqetësuar se ajo mund të nxjisë pakënaqësinë e brendshme dhe t'i bëjë njerëzit të mendojnë se ky regjim duhet rrëzuar.